Është dita e parë kur çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë është i detyruar me ligj të mbajë maska në ambiente të mbyllura. E tillë është dhe sala e seancave plenare, por akti normativ i qeverisë u shkel nga disa ministra, deputetë të majorancës dhe opozitar. Në fillim të seancës Gramoz Ruçi ju kërkoi të gjithëve të përdornin maskën. S'ka vend për të neglizhuar ne të parët dhe për të kërkuar në zgjedhësit tanë që kjo betejë me këtë pandemi fitohet vetëm me maska, vetëm duke zbatuar. Prandaj do të kërkoj ja koleg juve dhe kushdo tjetër që është pa maskë në sallë të vendos maskën. Megjithkëtë, thirrje dhe ligji nuk vlejnë ndër të tjerë edhe për pandelimajkon. Ndërsa në qeveri, mes ministrësh, më shumë preferohen maskat me logo se sa ato kirurgjikale. Disa deputet nuk i vendosën fare e të tjerët mbuluan vetëm gojën, përkundër urdhit të mjekve për të mbështjellë edhe hundën. Kryeministri e mbajti maskën vetëm kur ishte në karigjen e tij, por jo kur foli. Jo, unë kam, po tash kur flitet nuk ka nevojë se jemi në distancë. Faleminderit gjithsesi. Një flamur i bardh paqe mes nesh. Vër maskën. Jo, maska nuk është shall. Mbaj këtu. Natyrisht, kujdesu që mustaqet të duken edhe kur mban maskën, sepse janë simboli i partisë tënde. Në fortore, me frymarrje afër të njëjtit mikrofon, folën me radhë disa deputet pa maska, duke e bërë të pakuptim përpjekjen për të ruajtur nga virusi. Duket se gjoba prej 20.000 lekësh të vjetër nuk i tremka deputetët.